Elvisit nuk i del e keqja, vazhdon të hedh thumba këtë herë e ka me Arian Konomin. Megjithse Elvisi ka kohë që nuk është më pjesë e programit, siç duket ati nuk i ka dal ende i nati me opinionistin, konkurentët dhe produksionin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ai ka bërë një postim thumbues në Instagram për të cilin është penduar dhe më pas e ka fshirë. Ore më erdhi në mendje një pyetje shumë idiote, pas tre vodkash. Pse jemi konsideruar unë dhe Kristian Mercinaj konkurentët më të artikuluar dhe të sjellshëm në program, kur ne pa shkollë jemi? Se zgjuarsin se kemi pas, as do e kemi ndonjëherë. Për teori konspirative të tjera, e këto më sillni vodka se më mbaroi. Faleminderit, kalofshi mirë, shkroi Elvisi në postimin e tij. Njësoj si Elvisi pati të njëjtin largim nga programi edhe Kristiani. Arian Konomi e akuzoi këtë të fundit se i ka dhënë konkurentëve të programit një lloj droge që Kristiani e mohoi. Një ditë më vonë, ai donte të sqaronte gjithë situatën, por produksioni nuk e lejoi, kështu që ai vendosi të largohej përfundimisht.